Mirë, mbi trupat të cilët tashmë janë vendosur në veri të Kosovës nga Britania e Madhe, por jo vetëm, edhe për një takim të rëndësishëm të liderëve të Ballkanit ditën e sotme në Bruxelles me ftesën e von der Leyen, do të kemi një bashkëbisedim për informacione shtesë me korrespondentin e Euronews Kosovë Gjoci. Kosovë, të përshëndes. Të lutem paraprakisht, çfarë ke mundur të mësosh nga takimi në Bruxelles i liderëve të Ballkanit? Sigurisht që të rregjë vëmendjen fakti se do të jenë aty Vučić edhe Kurti. Po të them drejtën, nuk është se pritet diçka i lirë, gjithmonë nuk është se nuk kemi pasur raste të tjera kur në soazat e samiteve, takimeve, ftesave të caktuara, në ambientet njëjta, në takime njëjta, kanë qenë dy liderët e vendeve, këtë rast zoti Kurti dhe zoti Vučić, por që të them drejtën, nuk është se ka ndonjë pritje se mund të sjellë diçka. Normalisht që këto takime janë gjithmonë të mirëpritura, janë pozitive në kuptimin që megjithatë, duke pas parasysh edhe kush ka organizuar këtë pritje, duke pas parasysh edhe pjesëmarrjen edhe të kryeministrave dhe presidenteve të vendeve të tjera, këtë rast jo vetëm nga Ballkani, besoj, duke pas parasysh pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian, institucione kryesore, qofshin ata që po i lënë detyra, qofshin edhe atyre që do t'i marrin, domosdoshmërisht që mund të ketë një po them dikim sa do të vogël pozitiv në gjithë të, por të drejtën duke pas parasysh se mungon totalisht suksesi edhe i takimeve direkte që mund të kenë, jo vetëm zoti Kurti dhe zoti Vučić, por edhe zyrtar shumë të ulët këtë rast në nivel kërë negociatorës që patëm rastin e fundit. Atëherë në përgjithësi pritjet në Kosovë nuk është se janë të mëdha, për mos të thënë s'ka pritje fare se çfarë mund dalë nga ky takim. Prapo dhe ndoshta në aspektin e një kortuazie, eventualisht një zbutje, ndoshta qëndrimesh për shkak të rrethanave dhe mënyrës se si do të zhvillohet gjithë kjo pritje që organizohet nga von der Leyen, normalisht nuk mund përjashtohet, por në përgjithësi nuk është se ka ndonjë detaj apo pritje, qoftë ndonjë takimi direkt, biles nuk është se është folë shumë edhe për, dhe ne e dim që edhe në raste tjera shpesher kanë munguar ndoshta edhe vetëm dorë shtrëngimet me zotit Kurti, zotit Vučić, lere më diçka më shumë. Megjithatë normalisht që kjo nuk përjashtohet, gjithmonë mund të ketë diçka, por prapo them pritjet janë të vogla, për mos thënë nuk ka fare pritje se edhe ky takimi mund shumë i tyre në kuadër të kësaj pritje nga von der Leyen mund të sjell diçka. Sidomos në atë pjesën që normalisht popullit Kosovës, shtetit Kosovës i intereson, pra që lidhet me çështjen e dialogut dhe normalizimit të marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Po, Kosovë, të falenderoj për këtë pjesë. Ndërkohë, ndalemi pak tek 300 trupat britanik të cilët janë dislokuar në Kosovë, në veri, më konkretisht. Sipas versionit zyrtar të cilën unë anoncova disa minuta më parë, thuhet se do të jetë një stërvitje e përbashkët. Ndërkohë, a ka hapësira për të dyshuar se në fakt nuk është kjo arsyeja kryesore, por këta trupa janë vendosur në veri si pasoj e deklaratave të presidentit Aleksandar Vučić së fundmi, se mund ketë edhe rritje tensioni nëse zbatohen këto kërkesa kundrejt Kosovës? Tani Ilir, shtimin e numrit të forcave të KFOR-it në Kosovë, normalisht në rastin e tashëm dhe ardhjen e 300 pjesëtarëve të ushtrisë britanike si pjesë e KFOR-it për një kohë të caktuar, gjithmonë duke u bazuar në atë çfarë edhe ju e thatë, pra në njoftimin zyrtar, pra që bëhet fjalë për një stërvitje, në çfarë do varianti unë mund të them se duhet ta shohim në dy rrafshe e para. Pikrisht. Ka të bëjë me faktin se çdo herë shtimi i forcave të KFOR-it në Kosovë nën kupton siguri edhe më të madhe për qytetarët e Kosovës, për shtetin e Kosovës, karshi çfarë do kërcënimi, deklarate kërcënuese apo edhe tentimi të ndonjë shteti tjetër, në këtë rast normalisht bëhet fjalë kryesisht për Serbinë, dhe asaj çfarë ndoshta ko pas kohë Serbia pretendon karshi Kosovës, qoftë në aspektin deklarativ apo edhe me ku e di veprimet ko pas kohshme të dislokimit të ushtrisë afër kufive, apo edhe rasti që kur ai Banjskës ku normalisht pati edhe tentim të aneksimit të një territori të Kosovës. Pra, në këtë aspekt mund të them se edhe shtimi i këtyre trupave të KFOR-it qoftë edhe përkohësisht nënkupton siguri për shtetin dhe qytetarët e Kosovës. Por në anën tjetër nuk mund ta mohojmë lirë se shtimi i këtyre forcave të KFOR-it, pavarësisht asaj çfarë është thënë në deklarimin zyrtar,
domosdoshmërisht lidhet pak a shumë edhe me zhvillimet e fundit. Jo vetëm me faktin se çfarë ka deklaruar Zoti Vučić, apo masat e tij, apo edhe tonet kërcënuese ndër rreshta që mund t'i shohim në deklarimin e tij, por normalisht lidhet pak a shumë edhe me zhvillimet që kanë ndodhur kohëve të fundit në veri. Sidomos kur bëhet fjalë për çështjen e urës, ne e dimë që ka një mospërputhje qëndrimesh ndërmjet KFOR-it, këtë rast dhe Bashkisë Ndërkombëtare me qeverinë e Kosovës, e cila kjo e fundit pretendon që ura duhet të hapet sa më shpejt. Në anën tjetër janë ndërkombëtarët dhe KFOR-i po ashtu që thotë se nuk duhet ndodhë një gjë e tillë shumë shpejt dhe duhet ndodhë në një kohë kur është e përshtatshme. Kështu që ardhja e këtyre forcave, dislokimi eventualisht i tyre në veri, stërvitja, gjithçka, domosdoshmërisht lidhet pastaj edhe me këtë. Në një farë forme është edhe një farë lloj mesazhi edhe për qeverinë e Kosovës, që GTRAS KFOR-i NATO, duke pasur parasysh gjithmonë lirë edhe faktin se në takimin e fundit në Bruksel ku diskutua për urën, kemi pas edhe pjesëmarrjen e një zyrtari të NATO-s që rasteve të tjera nuk ka ndodhur. Pra edhe kjo lëvizje domosdoshmërisht që duhet kuptohet edhe si një farë lloj mesazhi dërguar qeverisë së Kosovës se veprimet e njanshme në rastet kur kemi një kundërshtim të fuqishëm, normalisht me arsyetimin që ata e kanë pse ura këtë rast nuk duhet hapur, duhet ta ketë parasysh dhe qeveria e Kosovës pra që mos ndërmer hapa, cil pastaj mund të sillin ndoshta edhe në një situatë që definitivisht as institucionet, as shteti, as qytetarët e Kosovës nuk e duan, po them eventualisht hipotetikisht ballavaçimin eventual të qeverisë së Kosovës, këtë rast forcave të policisë apo të sigurisë me KFOR-in. Pra një gjë e tillë do të ishte totalisht e papranueshme dhe do të shkonte në dëm Kosovës. Kështu që në këtë aspekt unë besoj që edhe në këtë drejtim ka një mesazh për qeverinë e Kosovës. Por në të dyja rastet e lira, çfarë unë mund të them dhe jam shumë i sigurt që kuptohet kështu, si në rastin kur ky dislokim i ri i forcave të KFOR-it ka rrsi po them deklarimeve që vijnë nga Serbia dhe kërcënimeve eventuale, por edhe mesazheve që dërguan tek qeveria e Kosovës në parim krijojnë siguri dhe stabilitet shumë më të madh se sa mund ta kemi pa praninë e tyre. Kështu që në përgjithësi mund të them që na qytetarët e Kosovës, shteti i Kosovës duhet dhe shihet besoj në aspekt pozitiv edhe kur kemi shtim të forcave të KFOR-it në territorin e Kosovës. Kosovë, faleminderit shumë, urej punë të mbarë.